Mishela Temkov është asistente e re shkencore në Universitetin Teknologjik dhe Metalurgjik në Shkup. Ajo studimet e larta i ka përfunduar në Francë dhe thot se fal diplomës së huaj ka arritur të punësohet në një vend të mirë pune. Prej se jam këthyr, më ofruan disa vende pune, kështu që nuk dija cilën të zjedh. U desh që të kapem për një drejtimi, dhe më lehtë është të kesh diplomë të huaj, më lehtë mund të gjesh punë. Mundësia për të studiuar në Francë është promovuar edhe në Bibliotekën Popullore Universitare në Shkup, ku ishte e pranishme edhe ambasadorja franceze në Maqedoni, Lorenz Oer. E në këtë promovim, ambasadorja Oer tha se ekzistoi mundësi të ndryshme për të informuar rreth mundësisë dhe për të regjistruar në një shkollë të lartë në Francë. Një nga inovacionet të cilat do u ofrojmë është mundësia të takoheni përmes programit Alumni, ku janë të regjistruar studentët që më parë kanë përfituar bursë për shkollim në Francë dhe që tani janë kthyer në Maqedoni. Kjo është një mundësi e mirë për të gjetur punë. Edhe drejtoresha e Institutit Francez në Shkup, Isabel Marki, shpjegon disa nga kushtet për të fituar bursë dhe se ku duhet të drejtohen studentët. Për studentët nga Maqedonia që dëshirojnë të ndjekin studimet në Francë, ka mundësi të shumta, por tani si dy mundësi më të mira janë bursat nga qeveria franceze dhe programi europian Erasmus+. Në këtë promovim u theksua se ata që synojnë dhe duan të studiojnë në Francë, duhet që të njohin gjuhën frenge. Përmes këtyre bursave, studentëve u hapur mundësi për të studiuar në Francë.